Ju përshëndes, nërtil në fakt që prej 7 djetorit ka njësur edhe në Lezhë shpërndarja e shpërblimit të fundvitit për pensionistët të miratuar nga ana e qeverisë shqiptare, por dyndja e pensionistëve të hequr e shpërblimin krijuar radhë të gjata dhe kaos në sportelin e tërheqjes pikërisht në qytetin e Lezhës. Duhet theksuar se për gjithë qytetin është vetëm një sportel, duke sjell edhe këtë problematikë e cila është e vazhdueshme kryesisht gjatë periudhës fundvitit, pasi edhe ambientet janë të pamjaftueshme, ndonë se filiali i postës shqiptare në Lezhë ka përcaktuar një grafik dhe kërkon pensionistëve që të respektojnë rregullat e përcaktuar. Kjo duket që sërish nuk ka dhënë rezultate, pra dhe nuk ka dhënë rendiment, pasi po krijon rallë të gjata prej disa ditësh, ndërkohë që gjatë ditës sotme ka bërë një vëzhgim dhe kishte prej atyre pensionistëve të cilët kishin ardhur edhe 3 ditë me rallë, nuk kishin arritur ende për të kryer punë për shkak të rallëve të gjata që janë krijuar pikërisht në sportelin e shpërndarjes në qytetin e Lezhës. Në këto kushte ato kërkojnë shtim të sporteleve apo edhe pika të tjera në qytet që mos të krijohen këto problematika, pasi siç dihet tashmë jemi edhe në periudhë dimri dhe pritjet e gjata janë një problematikë mjaft e madhe për moshën e tretë, duke qenë se temperaturat normalisht që janë të uleta. Ndërkohë që nga ana tjetër sa i përket shpërblimit, ata thonë se nuk është i mjaftueshëm referuar edhe rritjes së çmimeve, por janë të detyruar që të harxhojnë sa të kenë mundësi, pasi pra siç dihet tashmë edhe çmimet janë mjaft të shtrenjta dhe mund të themi që janë 2 apo 3 fishuar gjatë 2 viteve të fundit. Mirë, ndjekim edhe prononcimin, çfarë dhe si janë shprehur pensionistët dhe rikthe. Ara rrava, ala. Ke bëu çdo prit? Jo, ja, ba. Ka gjë çore. Problemin. Dhe ja. Ala, se kam mandatin. A duhet ke sportele të tjera? Me pas, po, s'ka. Dalin për festa? Dalin, s'dalin. Sa të dalin, të prujnë. Dhe se s'ka pare, vinë paret me pakicë, unë vi prej ishë të deshë, kam, e i to. Vinë edhe prej talet, e i to, me marrë lekt. Prej në tale. Vetëm kjo pika? Vetëm kjo pika. A duhet që të jetë edhe pika tjera? Sa të dush? Qish kur i to? Qish në orën 6. Qa po prej? Për pensionin, me marrë pensionin. Dhe shpërblimin? E shpërblimin, zira ka dhuru krimin një si jonë. Po pëse po prejsti ka qënë? Po prejsti kur nga vjen rralla. Qa me thënë? Ka fluks? Pa pa qëndës se pa. Pa. A duhet ketë sportele tjera, mi shtu? Po sigurisht duhet ketë, po këtu që këtu është sistemi i shtetit tonë. A, shpërblimi, një lek me të falë, a se vapë. Qa është? 50 lek. Qa të dërmi më, a 50 lek i pullë? Je pull detit, po pull fshati. Pulla detit është 100.000, ku me i marrë ato? Na po kaluit. Si do e bani për pullet? Për pullet të rejmë pato. Pra Elvis, duke u nisur dhe nga prononcimet e pensionistëve, pavarësisht se do të marrin edhe shpërblimin e festave të fundvitit, ka luhatje të çmimeve në Lezhë, ku jemi në prag të festave? Normalisht që ka luhatje të çmimeve prej disa kohësh në Lezhë, kryesisht të frutave perime, por edhe të çmimeve të tjera, siç është edhe bylmetit, por çfarë është më kryesorja, edhe gjeli detit ka pësuar rritjen. Nëse vitet e më përparshme 1 kg ka kushtuar nga 6 deri në 8000 lekë të vjetra, tashmë gjeli detit, i cili është edhe simboli i natës së tryezës së ndryrimit të viteve, ka shkuar nga 10 deri në 12 lekë kilogrami, dhe siç e deklarojnë edhe vetë pensionistët, diçka e tillë është pa përballuar me për ta, për shkak pra që të ardhurat janë të pakta, ndërsa çmimet janë dyfishuar në pjesën më të madhe të produkteve, por gjithsesi ata vlerësojnë si mjaft pozitive këtë vlerësim që ka bërë qeveria shqiptare për ta, pra duke i shpërblyer me 5000 lekë të reja, pavarësisht se diçka e tillë normalisht është e pamjaftueshme për shkak të rritjes së çmimeve. Ndërkohë, ndihet këtë vit apo vështirë, për shembull kur jemi në prag të festave, kthimi i emigrantëve apo shumica në Lezhë më shumë preferojnë jo gjatë krishtlindjeve apo ndryrimit të viteve, por gjatë sezonit veror.
Në fakt, ndoshta është edhe pak herët, deri në këtë moment nuk shihet kthimi i emigrantëve për të kaluar festat pranë familjeve të tyre, ndoshta mbas datës 20 dhjetor dhe në vim, pasi kjo reflektohet normalisht edhe në rendim të çarkullimit rrugor në rrugët që përshkojnë qytetin e Lezhës apo edhe rajonin e Lezhës, por referuar edhe agjencive turistike, duket se shumë pak emigrantë pritet që të kthehen për të kaluar festat e fundvitit pranë familjeve të tyre, pasi lezhianët në vazhdimësi më së shumti zgjedhin periudhën e verës për të kaluar pushimet nga 2 javë apo deri në 1 muaj në Shqipëri, dhe duhet theksuar fakti se gjatë këtij viti ka patur një dyndje emigrantësh të cilët kanë zgjedhur për të kaluar pushimet pranë familjeve të tyre pikërisht në Lezhë, dhe ndoshta gjatë periudha e ndryrimit të viteve këtë vit do të jetë më e vakët, pra festat e fundvitit do të jenë më të vakta për shkak se do të ketë më pak emigrantë që do të kthehen për të kaluar festat pranë familjeve të tyre. Ndoshta kjo lidhet normalisht edhe me rritjen e kostos së jetesës dhe me të ardhurat e pakta që po reflektohen edhe në vendet e tjera të BE-s, por dhe jo vetëm në Shqipëri.